Po, Flore, janë të gjitha të pyetje që shumë pak prej tyre kanë përgjigje deri më tani, por të dhëna të zyrtare si pas ministrit të mrenshëm të Shqipërisë, Ali Jerlikaja, thotë që janë akti terrorist është neutralizuar, ka marrua jo punë, por deri më tani kemi tre dëshmorë, kemi 14 të plagosur dhe 2 terroristë asgjësuar. Këto janë të dhëna të zyrtare, por duhet të theksoj edhe këtë që këto ka gati një moshëm se një gjysore që të gjitha mediat sociale, X-i, Face-i, Instagrami, dhe të gjitha janë bllokuar dhe asgjë nuk qarkullohet në të, dhe me një vendim të gjykatës Ankaras është ndaluar çdo lajm në lidhje me këtë, përveç atyre çfarë publikohen nga të dhënat zyrtare. Por siç e thatë edhe në fillim ju Flori, që dy terrorista po tashmë ato janë asgjësuar dhe janë në burime zyrtare nga ministri i punëve të mrenshme turke, se këto minutat e punit, domethënë këto gjysore 40 minutat e punit, vetëm të dhëna zyrtare nga televizionit mund të shohin, sepse në mediat sociale nuk kanë. Por siç e patë edhe ju, ato lëvizjet e terroristëve që vinë me taksi, vinë tek godina e industrisë turke e hapësirës ajrore, që është një godinë shumë e rëndësishme për industrinë. Çfarë ndodh në këtë godinë? Të kuptojmë një herë, pra, të lutem, përpara me që jemi këtu Sokol, se kjo foto është shumë e rëndësishme. Regjia, të lutem jepni edhe një herë këtë foton, cilën e kemi paralel. Këto janë, ma jepni edhe në LED mua. Këto në fakt janë, çfarë janë gjetur nga zgjesimi i dy terroristëve, të cilët janë kapur në videot e publikuara deri tani në sulmin e komentuar nga institucion, pra në sulmin e bërë ndaj institucionit të menaxhimit ajror në Ankara. Këto janë materialet që janë gjetur, pra që kanë patur dy terroristët me vete brenda ndoshta makinës, besoj të fshehura, për sa kohë dy mjete me predha, të cilat janë, nuk e di se si do të kategorizohen, pra cilat do të jetë gjuha e tyre, por kam përshtypjen janë mjete të cilat kanë një goditje të shpesht, ashtu si që shpare dhe nga videot që dy autorët kanë patur. Shohim në çantë bomba të cilat kanë qenë si mjete predh, pra për të sulmuar brenda institucioneve, dhe mjete të tjera të brëndshme, ndoshta si karikues apo armë më të vogla si pistolet. Pra këtu jemi, çfarë është gjetur në çantën e dy autorve, pra dy terroristëve të cilët kanë kryer sulmin dhe që janë shpërndarë në video. Në fakt, kjo foto duket se është bllokuar edhe nga, ashtu siç po na thoshte edhe Sokoli, është bllokuar nga mediat, pra nga mediat të cilat janë shpërndarë, nga mediat sociale. Po Sokol, vazhdo, do kemi edhe video tjera të cilat do shfaqen. Po. Po, Flori, tash këtu janë bllokuar të gjitha gjërat deri tani, dhe të presim normalisht çfarë do publikohet në televizionet shtetërore dhe private. Se janë bllokuar, Sokol? Janë bllokuar që mos të hapin panik në popull, mos të hapin panik domethënë tek njerëzit, sepse sipas të dhënave paraprake dhe parë ndalimi i lajmeve për këtë temë, thuhet ka të dhëna që ka zgjat gati mbashëm se një gjysore luftimi mes këtyre dy personave, apo edhe të tjerë nuk e dihet, por të dy personave me forcat e sigurisë turke atje, ku ende edhe në këtë orë, që tashmë ka kalu 2 orë nga qasë i aktit terrorist, nëse shofim live disa televizije turke. Pra ky është momenti, Sokol. Ndjes, me që jemi këtu dhe po komenton hyrjen e forcave, pra ndërhyrjen e forcave edhe përleshjen që kanë patur me grupin terrorist derim tani dy të dyshuar. Ky është momenti kur forcat e armatosura ushtarake futen brenda institucionit edhe nisin pra përleshjen mes dy autorve të dyshuar në këtë ngjarje. Po. Po Flori, kjo është, dhe normalisht kjo është e publikuar nga media zyrtare, si zhukët edhe në video që janë njerës civil, dhe më thanë që nuk i përkasin siguris, nuk i përkasin atë policisë a shqytëris, që kanë mërën vetë nga telefonat e tyre, janë të publikuar akta, por në fakt, pasin vjen dalimi aty, ne besoj që në orët e bojnë për të nasës sonde të tikun të dalimi i lajme, pasin të bëhen gjërat publike, por është një gjë shumë e tensionuar në Ankara, dhe gjë policia
ushtria, gjandarmeria, inteligjenca turke, po vazhdojnë kërkimet në të gjithë zonën ku bëhet fjalë te Tokash, si quhet turqisht Tokashi, sepse dyshohet edhe për gjërat e tjera që larg qoftë mund të kenë edhe bombat e tjera apo gjërat e tjera brenda institucionit. Ka pengje brenda dhe jashtë institucionit. Ka pengje Sokol, ka ndonjë informacion? Në këtë në fezim, po, në fezim u fliste në të gjitha televizionet, dhe më thanë, turke, si pas dëshmitarëve të zonës, aty që ka pengje një numër shumë i malë, por pasaj, pasaj e dhe ndalimi këtyre lajmeve të gjitha, tashme nuk e di më, dhe unë më mundohet të lidhe me kolegët tanë që janë atë pranë në atë dhe ndodhjen atje, po? Por është për të arru keqë, tashme edhe në zonë edhe telefonat dhe ata nuk punoj, sepse kanë zhurë mosës, kanë një frikë që mund të plasën me telekomanda me gjëra. Ka frikë që mund të ketë plasje me telekomanda? Po. Në çfarë aspekti? Pra për këtë arsye nuk u përdorit edhe telefonin në këto momente? Po, në zonë, dhe më thanë, janë blokuar totalisht të gjitha rjetet e, dhe më thanë, GSM-eve, janë blokuar internet, janë blokuar edhe teletefonatat, ka dhe zhurmus, i kemi pas të në dikur, dhe më thanë, një zhurmus për më së tërhejt valet, sepse mund të ketë edhe një plasje tjetër me bomba, me telekomanda, ku këta në vitet e kalura kanë dollë shpesh në Turqin, Stambol, në Ankara, po në njësa qytetet tjera, Florin. A ka një reagim sokoj të institucioneve ndërkombëtare, ndoshta edhe NATO-s? Përsa i përket këti sulmi, ke ndonjë informacion? Po, fikse para 38 minutave, sekretari i përgjithshëm i NATO Rutte dha mesazhin e tij të parë dhe tha ne dënojmë sulmin terrorist në Turqi dhe de gjithë si NATO jemi pranë Turqisë dhe çdo lloj terrorizmi jemi kundër. Ky ishte mesazhi i parë nga NATO. Tashmë po presim edhe duke parë ashtu po presim që të dalin në mesajet tia nga lideri tje botëror, ja dhe minutat, sekundat e fundit, edhe Putini që po flesë me një pronësi për media live së bashku me Erdoganin, ai tha që dënojmë surmin terrorist që u bërë sot në Ankara. Sot dhe e me sekundat e fundit të janë flori.